Zonja dhe zotrinju, përshëndesim, hapja e dosjes së nxehtë 21 janarit nga SPAK-u, çojnë në dyert organit akuzës Andrea Prendi, ish komandanti gardës në atë kohë, dalë dëshmi për më shumë se 3 orë mbi rolin e tij në vrasjen e 4 protestuesve në vitin 2011. SPAK çoi në gjykat dosjen penale në ngarkim të disa ish zyrtarëve të bashkisë së Finiqit, përfshi edhe ish kryetarin me akuzën e abuzimit me tender. Ata realizonin tendera fiktiv duke plotësuar vetë gjitha dokumentat, kërkesat dhe ofertat. Dëmi mendohet se arrin në 770 milion lekë. Prokuroria, policia dhe ambasada e Shteteve të Bashkuara hetuan për autorët e një skeme të madhe mashtrimi në arsim të quajtur Let's Talk Together About the US 24 në Prag, nga është bën 20 vjeçar nga devolli i aksioni, është përshëndetur nga ambasada e Shteteve të Bashkuara. Mirëmbrëma të gjithëve. Në temat e tjera të këtij edicioni do të ndiqni: pre e mashtrimit përmes aplikacionit Sinjal ka rënë një biznesmen në Lezhë. Autorët e arrestuar tashmë kishin përdorur emrin e kryebashkiakut të Lezhës, Pierin Ndreu, për t'i marrë 15.000 euro biznesmenit Tylli Ujkaj. Ndreu reagoi dhe ftoi qytetarët i denoncojnë këto raste. Afro 240.000 objekte pa leje do të legalizohen brenda 4 vitesh. Në shtator në këtë proces do të përfshihen të gjitha bashkitë në vend. Ministri për Pushtetin Vendor Arbian Mazniku shpjegon për Top Channel se prioritet në fillim do të kenë banesat. Në 24 orët e para që emri Kamala Harris u diskutua si kandidate për presidente, në ndim të saj u grumbulluan 81 milion dolar si donacione për fushatën. Demokratët po e mbështesin masivisht zonjën Harris, aktualisht zëvendës presidente, përfshi dhe ata që mendoi se do ishin rivalet e saj. Hapja e dosjes së nxehtë të 21 janarit nga SPAK-u çoi në dyert e organit akuzës Andrea Prendi, ish komandanti gardës në atë kohë, dalë dëshmi sot mbi rolin e tij në vrasjen e 4 protestuesve në vitin 2011. Dhe mësohet se Andrea Prendi dëshmoi për më shumë se 3 orë, ndërsa në dalje ai deklaroi se ishte i gatshëm t'i përgjigjej SPAK-ut sa herë ky institucion do ta thriste atë. Ndjekim materialin e përgatitur nga Anila Hoxha. Andrea Prendi ish komandanti gardës Republikës, ishte në SPAK nga ora 15 deri në orën 18:30 minuta. Ai kaloi pragun e prokurorisë së posaçme një ditë mbasi në këtë institucion u pyetën dy familjarët e të ndjerit Aleks Nika, të cilët kërkojnë hetime ndaj ish zyrtarit të lartë të gardës, si dhe ndaj ish kryeministrit Berisha dhe ish ministrit të brendshëm Lulzim Basha. Por zyrtar të grupit hetimit pran SPAK, që kanë regjistruar procedimin për dosjen e 21 janarit, konfirmuan se Prendi nuk ishte thirrur prej tyre, çka do të thotë se mbetet e paqartë dosja tjetër për të cilën Andrea Prendi u pyet nga prokurorët e posaçëm të SPAK. Ajo që ra në sy ishte fakti që Andrea Prendi nuk shoqëroi nga avokat. 3 orë në dëshmi në prokurinë e posaçme, pati një shpjegim të lutem. Për çfarë ishit? Do vini sërish në SPAK? Sa herë na thras? Për çështjen e 21 janarit? Dosja 21 janarit është regjistruar për 3 vepra penale, më e rënda ajo e vrasjes, e mëtej e shpërdorimit të detyrës dhe veprimeve që pengojnë zbulimin e të vërtetës. Pritet që në ditët në vijim të pyetet edhe gazetari Artan Hoxha, i cili pritet të dorëzoj një kaset me autopërgjim. Një heraz i prokurorisë së posaçme nuk i ka mbritur ende dosja nga prokuroria e Tiranës, që me vendim të gjykatës së lartë nuk është më kompetente për të hetuar tragjedinë e 21 janarit 2011. SPAK ka quar në gjykat dosjen penale në ngarkim të disa ish zyrtarve të bashkisë Finiqit, përfshi dhe ish kryetarin me akuzën e abuzimit me tenderat. Ata realizonin tendera fiktiv duke plotësuar vetë të gjitha dokumentat, kërkesat dhe ofertat. Dëmi mendohet jetë në rreth 770 milion lekë. SPAK ngriti akuzën e ish kryebashkiakut të Finiqit dhe 4 varësve të tij, që të gjithë dorëzuar të pandehur në gjykatën antikorrupsion, si të dyshuar se kanë shpërdoruar detyrën me tendra të paracaktuar. Leonida Hristo, ish kryetari bashkisë minoritare të krijuar në 2015-ën, është në akuzë bashku me Florian Perin, Stavro Çavon, Lefteria Mekshin dhe Lefter Karajanin për abuzime me tendrat nga viti 2017 deri në 2019-ën, kallëzuar nga kontrolli i lartë i shtetit, që gjeti abuzime me prokurimet publike
me një dëm prej gati 77 milion lek. Duke ju referuar provave të gjurmuara gjatë hetimit, SPAK njoftoi zyrtarisht se ish kryebashkiaku Hristo, firmosi dokumenta për tendrat shumë më vonë mbasi ishin mbyllur procedurat e prokurimit. Ndërkohë që nga dëshmitë anëtarëve real të komisioneve, të vlerësimit të ofertave edhe njësive të prokurimit, rezulton se ata nuk kanë patur dieni për procedurat, nuk kanë vlerësuar ofertat të garuesve dhe nuk kanë hyrë në sistemin elektronik. Praktika është ndjekur nga të akuzuarit e tjerë, pavarësisht se nuk ishin caktuar në komisionin e vlerësimit të ofertave. Sipas SPAK, dyshohet se de facto shkresat i ka përgatitur i dyshuari Florian Peri, i cili ka përdorur IP-n e Bashkisë së Tiranës, ku ka qenë një punësuar më parë, apo edhe të kompanive në pronësi të familjarve. SPAK shton se punonjësit e tjerë kanë kryer një seri procedurash fiktive, duke shpallur fituese bashkim kompanish që ishin të paracaktuara. Policia, prokuroria dhe ambasada amerikane hetuan për autorët e një skeme të madhe mashtrimi në arsim të quajtur Let's Talk Together About US 24 në pranga u vu një 20 vjeçar nga devoti. Policia ka kryer një hetim së bashku me ambasadën amerikane në Tiranë dhe prokurorinë e Tiranës. Për pasojë është arrestuar një 20 vjeçar banues në devoll me akuzën e një skeme të madhe mashtrimi me objektiv sistemin arsimor në të gjithë vendin. Pas një hetimi 6 mujor nga një grup hetimori posaçëm, i përbër nga oficer të Departamentit të Policisë Kriminale dhe hetues nga zyra hetimeve kriminale pranë ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Tiranë, në drejtimin e prokurorisë së seksionit të përgjithshëm Tiranë, është zbuluar një skemë mashtrimi organizuar nga shtetasit tashmë i arrestuar me inicialet EH, i cili mashtronte institucionet arsimore me projekte tash të quajtur Let's Talk Together About Us 24. Programet ju premtonin nxënësve dhe mësuesve udhëtime falas në Shtetet e Bashkuara. I arrestuari kishte krijuar një identitet të rrem, duke u angazhuar me zyrtar të Ministrisë së Arsimit dhe institucioneve të tjera arsimore në të gjithë Shqipërinë. Qindra student, mësues dhe zyrtar arsimor në të gjithë Shqipërinë morën pjesë në këto programe mashtruese. Nërka që pre e mashtrimit për mesa aplikacionit Signal ka rënë një biznesmen në Lezhë. Autorët e arrestuar tashmë kishin përdorur emrin e kryebashkiakut të Lezhës, zotit Pierin Ndreu, për t'i marrë 15.000 euro biznesmenit Yli Ujkaj. Ndreu reagoi dhe ftoi qytetarët t'i denoncojnë këto raste. Biznesmeni Ylli Ujka, një herazi presidenti ekipit të basketbolit Beslidhja, ka rënë prej një skeme mashtrimi pak ditë më parë, ku tre persona i kanë zhvatur 15.000 euro duke u prezantuar si kryebashkiaku Lezhës Pierin Ndreu. Shkëlqim domi, Sajmir Sallaku, të dy banues në Shijak, dhe Shefi Kurti, banues në Itali, janë tre mashtruesi që përdoren emrin e Ndreut për të zhvatur para nga biznesmeni Ujka. Skema e mashtrimit u zbulua disa ditë më parë nga krimi ekonomik pas denoncimit të bërë në komisariatin e Lezhës nga vetë biznesmeni. Por si funksionon të kjo skemë mashtrimi? Shkëlqim domi, Sajmir Sallaku dhe Shefik Kurti e kanë kontaktuar në përmjet aplikacionit Signal, Ylli Ujkan duke ju prezentuar si kryebashkiaku Ndreu, ku i kanë kërkuar kështu një shumë prej 15.000 eurosh. Ujkan nuk ka hezituar duke kryer transfertën e parave me datë 14 korrik. Pas 3 ditësh me 17 korrik, tre personat e kontaktuan sërish duke i kërkuar një shumë parash prej 20.000 eurosh, për duke se në këtë rast, biznesmeni ka kuptuar që ka qenë një skemë mashtrimi, duke bërë denoncimin edhe në policinë e Lezhës. Pas hetimeve të kryera, policia ka vënë në pranga për veprat penale, mashtrim me pasoja të rënda kryer në bashkëpunim, Sajmir Sallaku, 37 vjeç, si dhe shkëlqim domi, 35 vjeç, të dy banues në Shijak, e po ashtu është pallë në kërkim Shefi Kurti, banues në Itali. Në lidhje me këtë mashtrim ka reaguar edhe kryetari Bashkisë Lezhë Pierin Ndreu, emri i të cilit u përdor për të zhvatur shumën e parave, ku ka treguar se nuk i njeh persona që kanë përdorur emrin e tij, e po ashtu ka thënë se dhe nëse dikush tjetër ka rënë prej e kësaj skeme mashtrimi, të bëjë denoncimin në policinë e Lezhës. Në gjykatën e Elbasanit vijoi edhe sot gjyqi për Dritan Dajtin, ai kërkon lirimin, ndërsa Ndajti ka disa dënime. Më i fundit nga gjykata e lartë për rikthimin e dënimit me burgim të përjetshëm për shkak të shumë vendimeve, burgu i Peqinit kthen përgjigje se ka të pamundur të llogarisë kohën e burgimit.
Në seancën e radhës ndaj drejtandajtit, burgu i Peqinit u shprej pa mundur për të bërë për logaritje në dënimit të kryer nga i dënuari. IEVP Peqin i është drejtuar për ndim drejtorisë për gjithshme të burgjeve dhe Ministrisë të Drejtësisë për për logaritje në dënimit në kushtet kur ndaj drejtandajtit rëndojnë disa vendime gjyqësore. Teksa asnjë për institucioneve eprore nuk i ka kthyer përgjigje burgut të Peqinit, ky i fundit nuk mund të ndërmarrë asnjë veprim ndaj drejtandajtit, i cili nga ana e tij kërkon konstatimin e kryerjes së dënimit, por gjykata në të njëjtën linjë me prokurorinë e kanë cilësuar të pabazuar pretendimin e IEVP Peqin, pasi këtij institucioni nuk i kërkohet interpretimi ligjor i vendimeve të gjykatave, por vetëm për llogaritje matematikore e dënimit të vuajtur. Në këto kushte, seanca e radhës ndaj drejtandajtit u shtypur në 30 korrik. Për t'i lënë kohë burgut të Peqinit të bëjë llogaritjet e vuajtjes së dënimit deri në datën 11 qershor 2024, para daljes së vendimit të gjykatës së lartë, e cila e kthen drejtandajtin në burg për jetë. Ndërkohë gjykata nuk pranoi kërkesën e mbrojtjes për zëvendësimin e trupit gjykues, ndërsa pas shkarkimit nga vettingu pak ditë më parë të Neritan Hoxhës, çështja drejtandajti ju caktua një prokurore jerishtes. Afro 240.000 objekte pa leje do të legalizohen brenda 4 vitesh. Në shtator, në këtë proces, do të përfshihen të gjitha bashkit në vend. Ministri për pushtetin vendor, Arbian Mazniku, shpjegon për Top Channel se prioritet në fillim do të kenë banesat. Zoti Mazniku, qeveria i la tashmë bashkive të bëjnë procesin e legalizimeve, por në fakt, si ndërhyn bashkia, si e bën këtë gjë? Atëherë, nërmjet një vendimit shri ministrave, që e kaluar për disa javësh, i jepet një rol bashkive në procesin e legalizimit. Procesin e legalizimit deri tani ka qenë një proces që ndodhet midis qytetarit si aplikant dhe zyrës ASHK-së, e cila ka tagrin ligjor për të bërë procesin e legalizimit, verifikimin e terrenit, verifikimin e dosjeve, verifikimin e kushteve. Ky element nuk ndryshon sepse kush është një element ligjor, por shtohet një disa role të bashkisë për të caktuar përparësinë dhe ritmin e punës në territorin e vet. Që thot bashkia thot cila lagje do të bëhet këtë javë, cilat dosje duhet shfrytuar në një periudhë caktuar kohe, të krijojnë një zyrë të posaçme që quhet helpdesku, zyra ndihmës për procesin e legalizimit, ku qytetarët mund të gjejnë mbështetjen kur ka nevojë për plotësuar një dokumentacion, kur ka diçka që shpjegohet, diçka që skuptohet. Pra nëse një bashki thot zyra jon ka vendore në qytetin ton, zyra e legalizimit ka 4 veta. Në atë moment bashkisë jepet mundësia që të financojë apo të japi staf nga vetët ekstra në zyrën vendore të SHK-s. Të gjitha dosjet e legalizimeve do të jenë të hedhura në sistem digjital, cila bashki çohi pasi të vendosur prioritetet se si po ecën se cila për këto dosjeve dhe bashkia dhe SHK-ja dhe një zyrë qendrore që do kemi këtu për par koordinimin e procesit, do shohim se si procesi po progreson. Por në fakt, cili do jetë roli im nëse un kam një objekt për të legalizuar, çfarë duhet të bëj? Atëherë, nëse ke një objekt për legalizuar, një nga gjërat që do të ndodhë që nga fillimi shtatorit, do të jetë komunikimi dhe me zyrën e SHK-s vendore në bashkinë respektive dhe me bashkinë në mënyrë që të ajo dosje të shqyrtohet për mënyrën se si do të jesim me prioritet dhe brenda fillimit shtatorit do kemi të afishuara edhe në një faqe qendrore poshtë cila bashki kush do jenë personat përgjegjës dhe kush do jetë zyra përgjegjësi që do merret me këtë çështje dhe më pas për të koordinuar procesin me SHK-n. Duket sikur do përshpejtohet procesi i legalizimit, të përfolur ndër vite, le të themi, dhe janë rreth 240.000 objekte për tu legalizuar. Mendoni që me këtë ndërhyrje që u bë, do të mbyllet kur? Ligji pra shikon që në vitin 2028 të përmbyllet procesi i legalizimit. Ne do të fokusohemi në këtë fazë dhe ky bashkëpunim me bashkit ke kjo kategori, kategoria banim dhe objekte mikse. Ka bashki që kanë gjeshë dosjet, mund ta mbyllin procesin një periudhë shumë të shkurtër, por të skartojmë dhe ta zgjidhim problemin nga një pjesë e madhe e qyteteve dhe pastaj të fokusohemi ke ato ku ka akoma pak problem dhe kemi gjithë mundësi ta mbyllim shumë shpejt se viti 2028 që është afati i fundit ligjor për mbylljen e këtij procesi. Po zhvillohet në këto çaste mbledhja e fundit e komisionit hetimor për sistemin TIMSS. Si kryetari i këtij komisioni garante demokrate Ervin Saljani ashtu edhe nën kryetari socialist thanë se kanë gati nga një raport përfundimtar. Ndjekim për pak çaste diskutimet e tyre. Shërben kryesisht individëve me rekorde kriminale dhe mund të shpjegojë edhe faktin se si persona në kërkim nga organet shqiptare të drejtësisë ja kanë dalë të dalin apo hyjnë në territorin e vendit tonë pa u zbuluar nga institucionet lizbatuese. Edhe kjo problematik meriton vëmendje të veçantë dhe adresim të menjëhershëm, pasi përbën një rrezik serioz për rendin dhe sigurinë, si dhe i dëmton rënd punën në organeve drejtësisë, qofshin ato shqiptare apo tuaja.
Përgjegjësitë institucionale në vijim të konkluzioneve të mësipërme kanë përgjegjësi për kryerjen e veprimeve a mos veprimeve në kundërshtim me ligjin, në bashkëpunim me njëri tjetrin, duke dëmtuar rënd interesat e shtetit dhe duke sjellë përfitime të paligjshme për shtetas të caktuar funksionarët civilion. Ministri i Brendshëm zoti Taulant Balla, ish ministri i Brendshëm zoti Bledar Çuçi, drejtori i përgjithshëm policisë shtetit zoti Muhamet Rumullako, ish drejtori i agjencisë mbikëqyrjes policore zoti Ardi Veliu, drejtori i agjencisë mbikëqyrjes policore Ardi Veliu, drejtori i departamentit të IT-së policinë e shtetit Ervin Muça, ish drejtori i drejtorisë sistemeve në policinë e shtetit zoti Besion Tanuzi, ish drejtori i drejtorisë së IT-së policinë e shtetit zonja Nevila Xoxha, drejtori i drejtorisë burimeve njerëzore në policinë e shtetit zoti Zef Laska, specialisti i drejtorisë IT-së policinë e shtetit zoti Bruno Veizaj dhe të gjithë personat e tjerë që 11 subjekte politike morën dritën jeshile nga komisioneri Ilirian Celibashi për të bërë pjesë e garës 4 gushtit në Himar. Partia Socialiste do të ketë përballë disa parti opozitare, të cilat pritet grupohen në një koalicion ditën e nesërme. Partia Demokratike do zhvillojë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve një dokument të regjistrit të partive politike, ku reflektohet vendimi i gjykatës së apelit dhe ku njihet si organ drejtues Sali Berisha dhe mbështetësit e tij. Partia Demokratike në këto zgjedhje pritet të udhëzojë një koalicion me 9 parti opozitare, ku mes tyre figurojnë aleatët historik si Republikanët e Fatmir Mediut, Demokristianët e Nart Ndokës, Agrarët e Agrondukës dhe Partia Bashkimi i Drejtave të Njeriut me Evangjel Dulën, të cilët mbështesin kandidatin Petro Gjikuria, i cili ka përballë rivalin socialist Vangjel Tavo. Ndërkaq që Lulzim Basha tashmë edhe pa parti nuk do të përfaqësohet në zgjedhjet e 4 gushtit. Megjithatë ai thotë se dy partitë më dha, socialistët dhe Partia Demokratike tashmë në ndretimin e Sali Berishës, do të bëjnë një marrëveshje për reformën zgjedhore që sipas tij është problematike. Partia Socialiste dhe Partia Demokratike po nxitojnë të mbyllin një pakt politik për ligjin e ri zgjedhor para se parlamenti të marrë pushimet. Negociatorët e dy partive më të mëdha lajmëruan javën që lan pas se po punojnë për një formulë mikse për përllogaritje të votave preferenciale pas vendimit gjykatës kushtetuese që rrëzoi Hersin prej 10.000 votash që i duhej një kandidati për të thyer renditjen e kryetarit. Lulzim Basha, i cili mbeti jashtë grupit të dialogut, foli sot për një pazar politik me Sedi Ramës dhe Sali Berishës për të mbyllur listat. Pazari është që 1/3 e listës të rimbyllet dhe 2/3 të qëndrojnë gjoja të hapura me një herës prej 7.000 votash. Listat janë të hapura, të enten apo të premten, Edi Rama me Sali Berishën duan të mbyllin. Ndryshime në kodin elektoral kërkojnë një shumicë prej 84 votash. Në pamundësi për të bllokuar paktin me vot, Lulzim Basha i bëri thirrje ndërgjegjes e deputetëve të dalë nga listat e Partisë Demokratike. E di që një pjesë prej jush e kanë ankthin e konkurencës së hapur, me listat hapura, me emër të asaj vote që keni marrë 3 vite më parë, të refuzoni pazarin. Në parlament, Lulzim Basha figuron deputeti grupit parlamentar që kontrollon Sali Berisha. Megjithatë, ai bëri me dije se do të vijojë të qëndrojë aty, pasi beson se rekursi që bëri sot në gjykatën e lartë do i rikthejë atij logon dhe vulën e Partisë Demokratike. Deklaratat e ministres drejtësisë së Kosovës Albulen Haxhiu pas vrasjes së Fatjon Harizit, të arratisurit nga burgu i Kosovës që u vra në Serbi pasi kreu një krim, e kanë çuar këtë të fundit në dyert e prokurorisë speciale. Këtë të martë, ministra e drejtësisë në Kosovë Albulena Haxhiu është intervistuar nga prokuroria speciale rreth deklaratave për Fatjon Harizin, i cili u vra nga policia serbe pasi dyshohet se është personi që kreu vrasjen e policit serb me 18 korrik në Loznicë. Sipas saj, reagimi vjen pas takimeve me institucionet e inteligjencës së policisë, të cilat janë bërë pas arratisjes së Fatjon Harizit nga qendra korrektuese e Smrekonicës. Siç e kam thënë publikisht, reagimi im në rrjetin social në Facebook pra nuk vije si një deklarim i një mendimi timin personal, pa tjetër që është edhe mendimi imi, po vjen pas takimeve të shumta që i kemi pasur, sidomos pas largimit Fatjon Harizit nga
qendra korrektuese në Smrekonic. Haxhiu ka akuzuar edhe prokurorin për thirrjen e saj si dëshmitare e madje thot se një prej pyetjeve ishte shtopuese dhe e konsideron si shpifje. Është e habitshme, madje është shokuese, që njëra nga pyetjet që më është parashtruar sot, që është pyetje e prokurorit të rastit, që e adreson përmes policisë, ndërlidhet si çka ke menduar ti me ndikimin e Serbisë në burgjet e Kosovës. Kjo nuk qëndron. Kjo është shpifje, kjo është thashethem, këtë e ka thënë PDK-ja dhe ca analist në për studio televizive. Ministri i Drejtësisë ka shtuar po ashtu se nuk duhet të shihet si hero një person si Paton Hajrizi, i cili ka një të kaluar kriminale, ndërkohë që bën me dije se mund të shqyrtohet edhe një autopsi e dytë për trupin e tij. Në 24 orët e para që kur emri Kamala Harris u diskutua si kandidate për presidente, në ndim të saj u grumbulluan 81 milion dollar si donacione për fushatën. Demokratët po e mbështesin masivisht zonjën Harris, aktualisht vendës presidente, përfshi dhe ata që mendoj se do të ishin rivalit të saj. Kamala Harris fitoi mbështetjen e demokratëve për kandidaturën e saj presidenciale, duke siguruar për krajën e qindra delegatëve të kuvendit, dhe duke njoftuar për grumbullimin e një sasi masive fondesh, pasi presidenti Joe Biden u largua nga gara. Duke folur para ekipit të fushatës presidenciale, zonja Harris e pranoi se javët e fundit kishin qenë tepër intensive, por shprehu besimin te ky ekip. Objektivi im është të fitoj emërimin dhe të fitoj në zgjedhje, tha ajo. Ajo premtoi të bashkoj Partinë Demokratike, të bashkoj vendin dhe të fitoj zgjedhjet. Harris përmendi temat qendrore që do të spikasin në fushatën e saj kundër Zotit Trump gjatë 100 ditëve të ardhshme, duke vënë në dukje kontratin me saj si ish prokurore dhe ish presidentit që po përballet me probleme të shumta ligjore. Kandidatja demokrate e paraqiti veten si avokate e mundësive ekonomike dhe të së drejtjes për qasjen në abort. Presidenti telefonoi nga shtëpia e tij ku po merr veten nga COVID-19 për të shprehur mbështetjen ndaj zonjës Harris. Ai planifikon të flasë për vendimin e tij për t'u larguar nga gara në një fjalim drejtuar kombit më vonë këtë javë. Presidenti Biden thotë se misioni i fushatës nuk ka ndryshuar dhe premtoi se do të bëj fushatë për zonjën Harris. Fushata synon të siguroj deri në mbrëmjen e së mërkurës angazhimet e shumicës në afro 4000 delegatëve demokrat në kuvendin e Partisë Demokrate, që mbahet muajin e ardhshëm. Fushata e zonjës Harris tha se ka mbledhur 81 milion dollar në 24 orët pas largimit të zotit Biden, shifra më e lartë për një ditë të vetme deri tani në fushatën për zgjedhjet e këtij viti për secilën palë. Arkeologët janë rikthyer sërish pranë vend banimit palafit të linit, më i vjetri në Europë. Gërmimet këtë herë u kryen afër fshatit Buqez në Pogradec. Zgjedhjet e ekipit shqiptaro-zviceran duken me rëndësi. Ekzistenca e një qytetërimi 8000 vjeçar në anë të liçenit të Ohrit, që tani më është konfirmuar, vazhdon të pasurohet edhe me gjetje të reja arkeologjike. Pas zbulimeve të vitit të kaluar të vend banimit palafit të linit, i cili është më i vjetri në Evropë, gërmimet e këtij viti nga ekipi shqiptaro-zviceran, të cilat janë përqendruar në tokë në afërsi të fshatit Buqez të Pogradecit, kanë nxjerrë në dritë elemente rinj. Endët e përdorura, veglat e strallit e kockës, apo dhe pjesë të përdorura për ndërtimin e banesave, dëshmojnë ekzistencën e vendbanimit në një periudhë të hershme të Neolitit të Mesëm, duke dhënë edhe datime të sakta sipas arkeologëve. Ne duam të zbulojmë si jetonin njerëzit përreth liçenit këtu. Vendbanimi është 8000 vjeçar, pra 6000 vite para Krishtit, dhe mund të konfirmojmë tani që kemi 2000 vjet aktivitet vendbanimi këtu në linë. Kjo tipologji sitesh arkeologjike për zonën e Alpeve është pjesë e trashëgimisë botërore të UNESCO-s dhe janë shumë të pakta vendbanimet në Nujore. Madje ishte i pari që u bë pjesë e listës së trashëgimisë botërore. Ne jemi nga më të hershmit në Ballkan, bashkë me territorin e Greqisë ose dhe të Maqedonisë Veriut. Materiali keramik që kemi neve që do studiohet, aty ke një gamë të gjerë enësh, e në zjari, dhe më që përdorishin përgatim, e në të tryezët që i quajmë neve, që janë e në fine, ose e në luksi, po të themi, sepse janë të arirat në mënyrë stil me lustër, me dekoracion, me zbukurimet
nga më të ndryshme që i bëjnë ato vërtet nuk janë prenë zjarri, po janë intruze që kanë dhe japin dhe kënaqësi estetike. Vit pas viti zbulimet arkeologjike në vend banimin palafit të linit po mundsojnë perceptimin e një tabloje të qartë të mënyrës së jetesës në periudhën e neolitit, kohë kur njerëzimi nisi të krijoj vend banime të qëndrueshme në afërsi të burimeve ujore. Dje në mbrëmje, aktorët e Portokallis dhuruan të qeshura në qytetin e Lushnjës me spektaklin Verde Portokale, ndërsa mbrëmjen e sotme ata do të jenë në Fier. Mirëmbrëmje Lushnjë! Verde Portokale u ndal mbrëmjen e ndjeshme në Lushnjë për të falur humorin dhe një natë plot emocione publikut që e priti me duar trokitje spektaklin. Ku i kem goca? Në këtë takim të artisteve me publikun lushnjar, që ndryshe nga çdo fundjavë vitit, nuk zhvillohet përmes ekranit, por në një skenë të vendosur në qendër të qytetit, e ku sytë e publikut ndjekin me këshëri çdo moment. Emocionet e artistëve janë të shumëfishta. Jam shumë i lumtur që jam Lushnjë, për mua është era parë këtu. Edhe jam vërtet i surprizuar se Lushnja e ka mbush qeshin plot. Akoma nuk kam pa kaq shumë njerëz sa ka Lushnja. Për mua është era e parë që jam në turneun e Portokallis më saktë, është era e parë. Gjithë kjo atmosferë fantastike, Lushnja qënka nuk di, nuk e prisja. Jam totalisht e surprizuar, edhe pse jam pak e ftohur. Publiku ka qenë zjarr dhe fantastik. Kështu që unë pres që dhe qytetet e tjera të kenë po këtë atmosferë. Lushnja, jeni më të mirët. Spektaklet në sheshe të aktorëve të Portokallis vijojnë edhe në qytetet e tjera të vendit. Dhe ishte gjithçka për edicionin tonë të mbrëmjes këtu në Top Channel. Ju falenderojmë, Filan Doqet, miru pafshim. Miru pafshim.